26 është numri ndërhyrjeve operacionale me forca dhe mjete emergjente dhe efektive të kryera nga bashkia Krujë si pasojë zjarrvënieve të qëllimshme gjatë muajit mars që lan pas. Nga këto, një objekt banimi, dy aktivitete tregtare, tre pyje dhe kullota. Një bilanc i pazakont krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kur nuk u shënuar asnjë episod i ngjashëm. Altin Shullazi, shefi sektorit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi Krujë, bën një panoramë të plotë të situatës. Ndonëse flitet për një situatë të jashtëligjshme, asnjë nga autorët deri tani nuk është identifikuar. Nga ana tjetër, zoti Shullazi jep alarmin se me rritjen e temperaturave, situata mund të dalë jashtë kontrollit. Shkak për këtë është mungesa e kapaciteteve pranë shërbimit të zjarrfikësve Krujë, ku operohet vetëm me një automjet të viteve 70. Kapacitetet e stacionit ose të bashkisë ku janë minimaliste për përballimin e situatës. Disponojmë një automjet prodhimi viti 70 dhe sipërfaqja e bashkisë Krujë dhe numri popullsisë është shumë e lartë dhe besoj se kësaj vere me këto kapacitete, me këto mundësi do ta kemi të pamundur realizimin e misionit tan. Në një deklaratë të disa ditëve më parë, drejtori përgjithshëm i emergjencave civile, Haki Çako, e adresoi përgjegjësinë tek pushteti vendor, i cili duhet të hartojë dhe zbatojë planin e masave parandaluese, ruajtjen e sipërfaqeve pyjore dhe kullotave dhe identifikimin e vatrës fillestare dhe autorëve me përgjegjshmëri maksimale. Por, kreu i emergjencave civile anashkaloi gjendjen aktuale të kapaciteteve me të cilat operohet në terren.